Turqia avion të tregoj forcën e saj ushtarake në arenën ndërkombëtare. Bajakar po teston mjetin më të ri ajror pa pilot TB3 për ulje dhe ngritje në transportuesin amfib turk Anadolu, i cili do të ishte transportuesi i parë i mjeteve ajrore pa pilot të Turqisë. Themeluesi i kompanisë Selçuk Bayraktar njoftojnë se testimi i mjetit ajror më të fundit pa pilot në Turqi TB3 është duke u zhvilluar në anijen amfibe TCG Anadolu. Sipas raportimeve të mediave turke, integrimi i anijes së marinës turke me mjete ajrore pa pilot Bajakar është në fazën e zhvillimit, gjë që duhet të bëjë marinën turke të parë në botë me një anije amfibe që do të përdoret si platformë transportuese për mjetet ajrore pa pilot. Për shkak të zhvillimit të përmirësuar, versioni detarit TB3 do të kërkojë një pistë më të shkurtër për të ngritur, që do të thotë se do të duhen më pak se 200 metra për të ngritur, transmeton media turke. Ajo që është një përmirësim i veçantë i TB3 është se avioni, një mjet 800 kilogramësh me një hapje krash prej 14 metrash do të jetë i aftë për ulje dhe ngritje autopilot pavarësisht nga platforma. Anija TCG Anadolu do të jetë në gjendje të transportojë 30 deri në 50 mjete ajrore pa pilot me mundësinë e transportit të mjeteve të blinduara dhe mjeteve ulse.